Në ditën ndërkombëtare të rinisë, Bashkia e Kukës ka organizuar një tërheqës së diskutimi me pjesëmarrje përfaqësuese të organizatave veriore, institucioneve lokale dhe të rinjve. Qëllimi i kësaj dite, sipas drejtoreshës për rini Emirola Velie, është adresimi dhe zgjidhja problematikave që të rinjtë e Kukës janë kanë. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të rinisë, institucioni i bashkisë organizoi që pikërisht në këtë ditë do të zhvilloj një tërheqës të rrumullakët ku të jenë të pranishëm aktorë nga shoqëria civile, aktivistë në vite të çështjeve rinore, por edhe punojnë në institucione të ndryshme të cilët kanë në fokus programe dhe çështjet rinore. Është shumë e rëndësishme që kjo ditë të kujtohet dhe të mblidhemi së bashku për të adresuar problematikat, si dhe për të gjetur edhe zgjidhjet e domosdoshme që të rinjt kanë në qytetin tonë. Ndërsa në kryetari i bashkisë Agron Nuredine u shpreh për bashkëpunim të mëtejshëm me rinin. Jeni të pranishëm të mandat voluntarizmit dhe aktivizmit tuaj në organizatat të ndryshme, keni ndërmarrë nisma shumë të rëndësishme dhe do mëndrosë për të gjithë ne. Prandaj përëndrojë, por edhe ju më inkurajë që të vazhdojnë më të nisma komunitare, aktive, asimore, sportive, kulturore, gjithë të cilës që të qoni më të. Gjithmonë të kje ditu që bashkia të kësë. Dhe ne personalisht jemi kraj jushës për të ndihmuar në çdo nisim aktivitet apo iniciativ të ndërmarrë nga ana juaj. Për bashkëpunim në tërheqësve diskutimit u shpreh edhe Lavdrim Sheu, drejtues i Qendrës për Progres Rinor Kukës. Institucioni, pra kryetari i bashkisë ose bashkia në total, ti ftoi dhe ti bëj pjesë praktikave të politikave të punës vetë edhe çështjet rinore me që jemi pra sot në ditën e rinisë. Dita ndërkombëtare e rinisë shënohet çdo vit me 12 gusht. Ajo është menduar si një mundësi për qeveritë dhe të tjere që të tërheqin vëmendjen për çështjet e të rinjve në të gjithë botën. Edhe në këtë fillim jave, në pikën e kalimit kufitar në Morinë, kishte fluks automjetesh e qytetarësh. Janë qytetarë të Kosovës, por edhe të vendeve të tjera të rajonit, ata që zgjedhin më shumë drejtin shqiptar. Disa prej tyre tashmë po kthehen edhe në vendet ku jetojnë e punojnë. Kujtojmë që nga protokolli i nënshkruar mes dy qeverive nuk do të ketë kontrole për qytetarët e dy vendeve për të gjithë periudhën 1 maj 37 orë dhe 1 nëntor 28 shkurt. Përmes kësaj marrëveshje shmangen rradhat e gjata dhe lehtëson kushtet e udhëtimit të qytetarëve si nga Shqipëria ashtu edhe nga Kosova. Në 24 orëshin e fundit, në pikën e kalimit kufitar në doganën në Morinë kanë hyrë rreth 20.000 shtetas dhe kanë dalë rreth 22.000 shtetas. Për 6 muajt e këtij viti, sipas policisë kufitare të Kosovës, rreth 4.479 qytetarë nga Kosova kanë hyrë e kanë dalur në pikën e përbashkët kufitare të Vërmit së Morin, gati 30% më tepër se në po të njëjtën periudhë kohore të një viti më parë. Ndryshe nga vitet e kaluara, bie në sy edhe rritja e numrit të qytetarëve që dalin nga Shqipëria përmes pikës së kalimit kufitar të Vërmicës. Euro po vijon të dobësohet me ritmet e larta kundrejt lekut. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, moneda evropiane regjistroi vlerë më të ulët në tregun valutor shqiptar gjatë këtij viti, ndërsa 1 euro po këmbehet aktualisht me 100.08 lek. Nëse bëjmë një krahasim të kursit të këmbimit euro-lek për pjesën e parë të vitit, rezulton se moneda evropiane është zhvlerësuar ndaj lekut shqiptar me mbi 8% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Agjentët e kursit të këmbimit presin që moneda evropiane të pësojë zhvlerësim të mëtejshëm në vijim. Kjo e nxitur nga flukse turistike në vend, duke marrë parasysh faktin që jemi në pikun e sezonit turistik të verës. Pashtu të tjerë faktorë që kanë ndikuar në shtimin e valutës në treg janë edhe investimet e huaja dhe shitja pasurive të paluqme. Megjithatë, ecuria e kursit të këmbimit euro-lek pritet të ndikohet edhe nga vendimi i rradhës i Bankës së Shqipërisë në lidhje me normat e interesit. Ekspertët parashikojnë që në linjë me Bankën Evropiane Qendrore, Banka e Shqipërisë mund të ulë përmes normës së interesit, çka mund të ndalonte disi forcimin e monedhës vendase. Dobësimi i monedhës evropiane vlerësohet si një faktor pozitiv nga Banka e Shqipërisë, pasi ndikon direkt në mbajtjen nën kontroll të çmimeve të konsumit. Kjo pasi importuesit i blejnë mallrat në moneda europiane më lirë. Po ashtu nga kjo situatë përfiton edhe qeveria, të së cilës i ulën kostot e borxhit të jashtëm. Për javën e tretë të gushtit, Verilindja pritet të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme si rezultat i masave ajrore të nxehta, po pritet që të ketë një freskim të lehtë në ditët në vijim. Gjatë mbetet termometri në 37 apo 39 gradë Celsius, zona më e nxehtë malore do të jetë Verilindja, Kuksi dhe Hasi 36 gradë. E mërkura në Kukës sjell sërish aktivizim të nxehtit me temperatura deri në 40 gradë Celsius.
Për ditën e martë e të mërkurë, moti pritet të jetë i kthjellët e orë të plota me diell, pa përjashtuar vranësira të pakta kalimtare nga orët e mesditës, kryesisht në rielevet e larta valore. Për ditët e njëjtë e premte, në temperatura maksimale 37 deri në 38 gradë Celsius, moti pritet të jetë i kthjellët e orët e plota me diell e vranësira mesatare e hera-herës të dendura në rieleve të kodrinore malore të territorit, kryesisht në orët e mesditës deri pasdite vonë. Vranësirat e priten të shtrohen me rreshtje shiu me intensitet të ulët në formën e shtrëngatave, afat shkurtra e në mënyrë të izoluar breshër. Lëvizja vetëvendosje në Kosovë, partia në pushtet këmbgul në hapjen e urës kryesore mbi lumin Ibër që lidh Mitrovicën e Jugut të banuar me shqiptarë dhe Mitrovicën e Veriut të banuar me serb. Shefja e grupit parlamentar të lëvizjes së vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, për Kukës Televizion, shprehu qëndrimin e saj për hapjen e urës. Është paksa paradoksale se zakonisht kur kemi pasur më herët në qeveritë e kaluara debate ose një farë forme kritika nga Bashkimi Evropian kanë qenë të bazuara në një sistem të vlerave. Aktualisht nuk po mund të definohet nga askush në fakt nga kritikët, apo ata që thonë se ura nuk duhet të hapet, se mbi cilin parim një urë që duhet të lidh njerëzit dhe një urë e cila gjendet në pjesën më jugore të veriut të Kosovës nuk bën të hapet për transportin automjeteve përderisa automjetet me tabela të Republikës së Kosovës prej cili do të cep Kosovës shkojnë deri në pikën më veriore apo deri në kufirin më verior të vendit. Prandaj nuk ka argumentim të mirëfill përveç faktit se duhet të mbetet gjallë si pjesë e një dialogu i cili nuk jep shenja jete në raport me zgjidhjen e këtyre problemeve që kanë mbetur atje të pazgjidhura për gjithë çerekshekullin e fundit. Ndër të tjera, Kusari Lila tha se ura të shërbejnë për lidhjen e njerëzve me njëri tjetrin dhe është e bindur që ura do të hapet. Unë jam e bindur se ura do hapen, se ura duhet të hapen për lidhjen e njerëzve, jo për ndarjen e njerëzve. Dhe më shumë se sa vetëm që të diskutohet në rrafshin politik, duhet të diskutohet në rrafshin njerëzor dhe simbolike. Ura ka penguar dhe parandaluar në një farë forme integrimin e mirëfillt të katër komunave në veri, kur ka atë shumë aktivitet në katër komunat në veri, të kesh një urë që lidhë Mitrovicën e Jugut dhe veriut të mbyllur është paradoksale. Këto ditë janë bërë testimet e fundit të fuqisë së mbajtëse të urës së Ibrit, si hap para hapjes së saj për çarkullim të automjeteve. Bashkia ndërkombëtare ndërkohë ka kundërshtuar hapjen e urës së Ibrit, të cilët kanë kërkuar një diskutim të ri në dialogun Kosovë-Serbi për hapjen e saj. Ndërkohë pjesëtarët e Komitetit Serb në veri kanë protestuar duke kundërshtuar hapjen e urës e mbyllur nga kufiri pas barimit të luftës në Kosovë në vitin 1999. Në kuadrë të edicion të tretë të festivalit ndërkombëtar të vallëzimit të tradicionale New Bond Festival 2024, prizreni qyteti multikulturor dhe historik i Kosovës, pushtohet nga ritmi i valleve e këngëve tradicionale të vendeve që nuk e kanë njohur zyrtarisht Kosovën, si shtet i pavarur. Gëzim Sertollaj, njëri nga organizatorët e këtij festivali, shpreh se përmes këtij festivali, krahas kulturës dhe artit mundohemi që të prekim sado pak edhe diplomacinë kulturore, duke ftuar edhe vende që nuk e njohin Kosovën. Realisht mundohemi me prek këtë diplomacinë kulturore, jemi fuqishëm në grupe shtete nga cilat nuk na kanë panuar, kemi pasur urmësie. Na gjithashtu edhe Meksika ka trashë të shmyra prej atyne, po mundohemi çdo herë çdo vit me prek shtete që më njohin Kosovën. Për me ndryshu perceptimin të Kosovë, pra krahas kulturës dhe artit, mundohemi me sa të pak që asa kemi mundësi me prek edhe diplomacinë. Përveç kësaj, çfarë mesazhi tjetër ka ky festival, përcjellja? Ky festival ndërton ura komunikimi interkulturor. Ky festival e fut Kosovën agjendën e Federatës Botërore të Vallëzimeve Popullore. Ky festival e bën Kosovën, qytetin e Prizrenit, këtë rast si një ndër qytetet më të famshme si kuqë Seuli, Stambolli, Sofia, Berlini, që janë pjesë e këtij rriti të madh të organizimit kulturor. Përpos aspektit artistik, ky festival i mund e pusi Kosovës edhe më promovu në aspektin e tu. Asamblet e këngëve dhe valleve të 9 shtetet të botës me rreth 300 pjesëmarrës të ndarë në grupe në sheshin kryesor të qytetit Shatovan kanë ofruar një performancë e zakonshme me valle e këngë tradicionale të vendeve që përfaqësojnë duke shfaqur një kolorit të pasur kulturor e artistik për qytetarët e Prizrenit.
Festivali që ka nisur nga 9 gushti e që do të përfundoj me 13 gusht është mbajtur në Podujev, Deçan Prizren dhe do të përmbyllët në Prishtin. Festivali si edhe bashkëpunime në kontarë kulturore dhe eradhi të Kosovën në lisën atyre shteteve që organizojnë festivale në kontare me rëndësi dhe për masat të mëdha. Pjesë marse janë asamblit e këngëve dhe valëve të Slovenis, Turqis, Kroacis, Spanis, Meksikës, Lituanis, Ukrajinis, Qekis dhe Rumanis. Drejtuesit e rinj të Kuksit mësohet se kanë këmbullur për të mbajtur në skuadër mes ushqyerjes me tipare sulmuese Francesco Hasaj. Këtij të fundit i është premtuar shiriti kapitenit, në një kohë që gjatë kësaj periude është joshur nga ofertat e disa klubeve të superiores. Egnantia dhe Dinamo kanë qenë më afër fantazistit, por mësohet se projekti i drejtuesve të rinj nis nga Hasaj, të cilët pritet t'i jepet edhe shiriti kapitenit. Nga ana tjetër, lojtari më i kërkuar i Kuksit në sezonin që lan pas, Mustafa Goblah Salami, është thuajse e sigurt që do të largohet. Mirpo gjasat janë që ai mund të ikë nga Kuksi me parametra 0. Mësohet se lojtari ka kërkuar largimin duke depozituar edhe një shkresë në Federatën Shqiptare të Futbollit, teksa pretendon që për shkak të pagave të padhëna duhet të dalë futbollisti i lirë. Pritet një vendim në një kohë që nigeriani ka pasur oferta nga Partizani, Dinamo dhe klubi i Superligës Izraelite, Benei Yehuda. Madje këta të fundit ofruan 100.000 euro për blerjen e kartonit, por detyues të Kuksit pretenduan më tepër. Tashmë rrezikohet që nigeriani të largohet me parametra 0.